대신 대표. Glam Everyday Makeup Tutorial. Ik heb niet zo'n video gezocht, dat je gewoon een fond transformeert en ziet dat je gaat dat niet deren een fond. Je bedankt je dat je mijn boek hoor. Ik zei dat ik zo niet gewoon in de video de tirel, ze was dan niet gewoon in de video deren een fond. Ik heb pas gezien dat je zo'n ontzettend tutorial in. Het is super glam. Nu dat ik heb mijn false lashes, maar dat je het glam. Që që ndiqen e tutorialin. Si fillim, unë kam nisur me vetëllat, më përpara. Dhe tani do vazhdoj me fytyrën. Dhe do të përdor këtë conditionin nga 17 Matte Plus. Dhe do e përhapim si gjithmonë me një forç fill. Si fillim, unë e hedh këtu. Dhe më pas e përhap në të gjithë fytyrën. Shpresoj audio do duket mirë, sepse kam vënë mikrofonin që mos ndihen shumë ato zhurma këtu jashtë, kështu që jam në Tiranë. Atëherë, foundationin e vendos në fillim të zonat problematike, sepse do të mbuloj shumë shpejt. Duke vendosur në fillim foundationin në këtë mënyrë dhe më pas ta përhap. Në të njëjtën mënyrë, si mund të keni një sponge, ashtu do e përhapim edhe me një forçë. Në të njëjtën mënyrë, sepse në qoftë se vazhdojmë duke e bërë para mbrapa me forçën, do ngelin ato shenjat ato vijat e forçës. Kështu që është më mirë që ta bëni në të njëjtën mënyrë siç do përdorni një sponge, por më nuk përgjen të përdorë një sponge, kështu që mos harroni gjithmonë të hapni foundationin edhe poshtë qafën. Tani le të vazhdoj me concealerin. Unë përdor këtë nga Maybelline Instant Age Rewind. Dhe e vendosim vetëm pak fare këtu për syrit, sepse thjesht të korrektojmë vetëm kaq, nuk është se duam diçka super drastike. Në këtë mënyrë vendosim vetëm poshtë rrethove të syve. Dhe përhapim me një forcë të vogël, vendosim edhe pak fare këtu mënda. Dhe përhapim me një forcë të vogël të tillë. Ne do bëjmë baking. Prapë më përdojmë këta nga Maybelline Master Fix. Edhe sepse është everyday, është një glam, plus që unë gjithmonë në gjithë lojë gjë që të bëjë, që se vë krem pudrë në fytyrë dhe vëme se zbën baking, dhe se për ndryshe unë dhe vëhem komplet me ndyrë, këto dhe pjesa ta, edhe foundation e do i kim. Kështu që në gjithë se ju keni një fytyrë të thatë ose normal, nuk e se këshullojsh me shumë që të vini talini baking për shumë gjatë, ti është për pak sekonda, sa për të fiksuar çdo lloj gjëje në vend dhe mos të keni ato vijat poshtësyve që do duheni si të plakura, vetëm kaq, edhe mund ta hiqni. Sepse do ju them me vërtet shumë që se e lini për një kohë të gjatë, ashtu si çdo e lëdhë unë. Atëherë këtë vendosim këtu poshtë syrit. Në qoftë se ju keni shumë vija poshtë syrit dhe nëse ju keni shumë vija poshtë syrit dhe foundationi rria tje vendoset atje, më mirë hapin në më përpare se të fiksoni atë, sepse në qo se fiksoni, ato vija do të bëhen në të dukshme, do të duku një sikur jeni plaka. Por unë nuk është se asë një concealer nuk më vendoset në ato vija, kështu që e përhapë më përpare për më rakë, për gjithë si nuk është se më ndodhë. Ka njerë se cilve concealer i direk se i bë, kryon ato vija dhe aty po, është ti është mimika, nuk është dhe një problem tjetër. E vendosin gjithmonë baking në vendet më problematike që janë më të ndryshme, sepse kjo e do e përthithi të gjithën dhe do e lëri sa më matë gjithë gjithë ditës. Dhe më pas në pjesën tjetër të fytyrës do marrim një forcë të madhe të tillë dhe do marrim pak loosening powder dhe dhe përhapim këta në të gjithë fytyrën në këta mënyrë
sista burada beni de söyledi çıkanı ben. Ik heb het gevoel dat ik de creme poeder post heb. Ik heb het gevoel dat ik het fixeer. Dan moet ik het dark zien. Dan heb ik het gevoel dat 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 ik het dhe këto. Këto dyja. Zakonisht unë përdor edhe këtë ngjyrën këtu me këtë më bronze. Gjithashtu edhe me këtë, këto dyja bashkë. Kaq ngjyra përdor për specialisht diçka e thjeshtë, e shpejtë, por ama që do dukemi më glam, më ndryshe, jo një shumë përdita, pa ama është glam, nuk e di ku mund të shkoni me këto, do i keni në shkollë tani. Dhe duhet të bëjmë gati shpejt. Edhe herë, përdorim një forç. Kolla është. Përdorim të forç, një forç të tillë. Dhe marrim si fillim këtë ngjyrën e lehtë kafe. Unë si gjithmonë kam vendosur concealer të sy. Dhe si që thotë Sara. Sara shoqja ime, ishin të pritur. Shëndesim Sarën, Kisin, Paulën, që e thonë gjithmonë të shprehje. Heqim të pizza. Dhe këtë dhe vendosë si ngjyrë tranzicione, pa ama dhe jetë në dhe gjithë kapakun e syrit. E kapakun e syrit në këtë pjesën këtu të kockës, si që edhe akoma se kam pësuar. Mund të ma thoj dy push. Dhe vendosim në këtë mënyrë. Si gjithmonë, si gjithë lojnë. Ngjyra ishte dhe unë, në qofë se nuk e keni parë akoma videon se si të sfumon ngjyra si një profesionist. Profil e Sarës shkoni e shikoni. Gjithashtu besoj se duhet ta lë një link aty, se për ndryshme Sara do më vërtasi. Dhe e revendosim kështu. Dhe përhapim si gjithmonë, shkoni videon, është diçka shumë e thjeshtë për të mësuar. Vendosim ngjyrën e përhapim para mbrapa ose me lëvizje si rreth atë vegjël. Ky është një look super i thjeshtë dhe glam që do ju nxjerrë nga situata. Është shumë i shpejtë. Mund ta bëj çdo kush. Është shesh dhe vogël dhe marim ngjyrën tjetër shesh si ngjyrë tulle dhe këtë do e vendos tullë të kapaku i syrit duke e presuar nga dalë për të marrë sa më shumë pigment dhe pasi kemi vendosur do e përhapim me furçën tjetër të pjesa të ngjyra që vëmë për para. Nuk është nevojë të jeni shumë precis në këtë metodë, sepse më pas dhe sfumojnë, kështu që nuk është shumë e nevojshme, po më duam që të marrim shumë pigment nga ngjyra dhe në këtë mënyrë do e prestojmë. Jo ta bëjmë kështu, sepse do sfumohet dhe nuk do kemi shumë pigment. Ska gjë si këtë dhe i regulojmë, do marim të furqin që përdojmë për para dhe do i sfumojmë këto anët që kam betur dhe do duket më bukur. Gjithashtu merrni edhe pak më shumë ngjyrë në qoftë se jeni nevojitet për të sfumuar atë ngjyrën e parë që përdorëm, si ngjyrë tranzicioni. Tani pasi mbaruam me sfumimin e ngjyrave, do marr këtë furçën, që është kështu si me kënd. Do marr këtë ngjyrën e errët këtu,
me këtë forç në që është shumë rëtshize dhe e vendos të tonë sa ma për që pikve sa të jetë mundën, nuk është se doa të bëjë një penel, thjesht doa e që do duke pak si më e definuar syri për diri sa është një glam e tam qka më në ndryshe, më të bukur në këtë mënyrë, nuk është se duhet jetë shumë precize, drejt thjesht të duket që është në nërë si kuj që si kur është tajnëtër, si kur jemi smurë se duket në njëra që është kënë gjyrë tullë e ka shumë të kuj që brënda saj duket si kur sytë janë të smurë, si kur janë të skuqë, si kur jemi pa gjumë dhe brënda ja unë gjithmonë vendosë në gjumët e erët, të zezë ose kafet e erët në të mënyrë që mos të kemi atë efekt. Kamera vendosa rimelin, gjithashtu sfumova dhe ngjyrën kafe të erët dhe ata që vendosa në fillim ngjyrën e parë poshtë syrit me një fuqë të tillë. Gjithashtu si që është bërë edhe rimelin. Kjo look është super i thjeshtë, si që patë. Është nevojshme që të keni një paletë të tillë që të krijoni një look si ky, është super i thjeshtë, çdo lloj ngjyre mund të funksiononte. Gjithashtu mund të përdorni këtë paletën e bronzerit dhe të highlighterit, mund të përdorni këtë si ngjyrë tranzicioni dhe këtë pastaj të kapaku i syrit ose një highlighter këtu të pjesa e syrit dhe të vendosni një eyeliner. Unë kam përdorë gjithmonë, është super e thjesht dhe kjo duket shumë glam, shumë e bukur dhe everyday glam është super e thjesht, mund të përdorni çdo lloj gjëje dhe prapë të dukeni bukur, nuk është nevoja që të keni kaq shumë produkte. Tani le të vazhdoj me fytyrën, do përdor këtë paletën që sapo ju tregova, këtë nga Wet n Wild. Me një fushë të tillë. Dhe do e vendos. Duke buzëqeshur. Kjo s'ka pasur. Duke buzëqeshur. Dhe shikojmë të vjen këtu kur buzëqeshi. E vendosim në këtë mënyrë. Dhe e përhapim për lartë, gjithmonë për lartë. Sepse në gjithë se vërhavim për poshë dhe duke nësë kemi mjekër si ku jemi bura. Të në lidhë të vazhdojmë highlighterin dhe të përdorë këtë paletën e Volkskin dhe përdorë këtë ngjyrën këtu të bardhë këtë lartë. Vazhdoj me blushën dhe unë përdor të paletën nga NYX. Të marrim këto ngjyrat këtu. Përsa i përket buzës dhe përdor këtë lipstick nga 17. Është nga njëra anë liquid matte dhe nga tjetra është një gloss. Unë do përdorë sot vetëm anën këtej. Do shë vendosë e pak gloss të këtë shojnë. Pra kjo ishte gjithë lukë, shpresoj që të këtë përqyrë super i thjeshtë. Çdo kush mund ta bëjë në shtëpi këtë dhe nëse ju e rikrijoni do më bëj shumë qejf që ta shikoja, më bëni tag në Instagram, dalë dhe më në të poshtë. Nëse ju ka pëlqyer mos harroni që të jepni një like dhe të bëni subscribe, të komentoni çdo lloj gjëje që doni, nëse doni që unë të krijoj edhe një video tjetër, komentojeni në post ose edhe nëse keni ndonjë feedback, çdo lloj gjëje që ka pëlqyer ose nuk ka pëlqyer me videon. Pra, ka që kisha unë, shemi njërës tjetër.